dhe vetëm kur të shkoni në Parajs, ju do të jeni në gjendje të shikoni lavdinë e tij. Mendoni pak për të. Johnny thot, ne do ta shohim atë ashtu si është. Mendoni pak për këtë. Në cilin vend të botës, në cilën kohë të jetës tuaj, jeni ndjerë më tepër si në shtëpinë tuaj? Më thoni ku është vendi ku me zemër jeni ndjerë edhe keni thënë, ky është vendi të cilit i përkas. Dhe kjo ndjesi, që mund ta identifikoni ndërsa mendoni për vendin apo kohën, kjo ndjesi është një shijim paraprak i asaj që ju do të provoni kur të jeni në praninë e Zotit Jezus. Është tepër e lartë për mendjen tonë. Disa nga ne luftojmë që në këtë jetë të ndihemi si në shtëpi. Disa nga ne luftojmë që në punë të ndihemi si në shtëpi. Nuk jemi të sigurt nëse jemi të duhurit për atë që po bëjmë. Disa nga ne nuk ndihemi plotësisht si në shtëpinë tonë në kishë. Disa nga ne nuk ndihemi plotësisht si në shtëpinë tonë edhe në familje. Disa nga ne nuk ndihemi plotësisht si në shtëpi edhe në vetë trupat tanë. Por nëse jeni në Jezus Krishtin, do të vi dita kur pa dyshim do të dim se jemi në shtëpi. Edhe Perëndia do të ngrej tendën e ti mbi ne dhe do të gjejmë veten duke thënë, po, ky është vendi të cilit i përkas. Unë jam krijuar pikërisht për këtë vend. Edhe tani jam vërtet i bindur që unë do t'i përkas gjithmonë këtij vendi. Pra duhet të kuptoni që të jesh në shtëpi do të thotë të jesh plotësisht vetvetja. Kur të jeni në Parajs, plotësisht të shpenguar në praninë e Zotit Jezus Krisht, do të jeni në gjendje të dini edhe të thoni, tani jam vetvetja më shumë se kur më parë në jetën time në atë botë të vjetër. Shumë nga gjërat që ndodhen më parë nuk kanë qenë pjesë e imja, ato vetëm lidheshin me mua. Por tani shoh që jam vetvetja më shumë se kur më parë në jetën time, e ndjej paqen brenda vetes. Edhe gëzimin e kësaj. Në Parajs ne do t'i shërbejmë Perëndis ashtu siç kemi ëndërruar, sepse çdo i krishter dëshiron të jetë dikush për Zotin Jezus. Ne duam t'i shërbejmë atij siç duhet. Kjo është pjesë e jetës së frymës brenda nesh si besimtar të krishter. Tek Zbulesa 7 vargu 15 thuhet se ata i shërbejnë atij ditë edhe natë. Nuk ka fare lodhje, nuk ka fare shterim, nuk ka fare raskapitje, nuk ka fare venitje për besimtarët në Parajs. Lincoln Duncan ka bërë këtë koment të jashtëzakonshëm. Ai thot, unë nuk e kam iden se si është të jetosh me një zemër plotësisht të përkushtuar ndaj Perëndis. Ai është një drejtues i krishter, një njeri i perëndishëm. Edhe me të drejtë thot, ashtu si çdo i krishter do të thoshte duke i jetuar këtë jetë në mish. Unë nuk e kam iden se si është të jetosh me një zemër plotësisht të përkushtuar ndaj Perëndis. Unë nuk kam jetuar as një sekond me këtë lloj zemre, thot ai, por një ditë do të jetoj. A nuk e prisni me padurim atë ditë? Dhe ne do ta duam atë. Do ta duam me një dashuri që reflekton vërtet dashurinë që ai ka për ne. Edhe Satani nuk do të mund më kurrë që ta hedh grepin e tij në ndonjë gjë që është në ju, sepse nuk do të ketë vërtet asgjë në ju që do të tërhiqet ndaj diçkaje që ka të bëjë drejt për drejt me të. Asnjëherë s'do ta gjeni veten të ligështuar. E keni provuar ndonjëherë këtë ndjesi? Atë lloj ndjesie që ju përshkon edhe ju pyesni veten, a mund ta di vallë pse ndihem kështu? Ju do të keni paqe me veten tuaj. Ju do të keni paqe me të tjerët. Edhe ju do të keni paqe me Perëndin. Do të jeni në shtëpi. Edhe do të jetë e lavdishme. Gëzimi i të qenit në shtëpi. Së dyti dua që të vini re këtë. Edhe këtu do të fokusohemi tek pyetja së cilës ju referova më parë. Gëzimi i të qenit së bashku. Vini re këtë, do të shohim disa vargje nga shkrimi, por do të fillojmë me këtë pasazh të jashtëzakonshëm nga Zbulesa 7 vargu 9. Pas këtyre gjërave pash,
dhe ja një turme madhe të cilën askush nuk mund ta numëronte. Dhe tani dëgjoni këtë. Prej të gjitha kombeve, fiseve, popujve dhe gjuhëve, këta që ndroni në këmbë përpara fronit edhe përpara qengjit. Vargi mrekullueshëm. Tani vini re diçka të rëndësishme këtu. Identiteti fare i qartë i çdo personi që ndodhet në këtë turm të madhe është ruajtur shumë mirë. Ata janë identifikuar në mënyrë specifike, në mënyrë vërtet mahnitëse, si prej çdo fisi, ashtu edhe prej çdo kombi, edhe prej çdo gjuhe. Mendoni për këtë, është diçka për të cilën ne duhet të jemi shumë mirënjohës. Individualiteti fare i qartë, me të cilin Perëndia ka krijuar çdo njeri, që më pas e ka shpenguar, qëndron, është ruajtur plotësisht. Por, ajo që ne na bën të ndryshëm, nuk na ndan më nga njëri tjetri. Nuk ka asnjë lloj konflikti, nuk ka asnjë lloj tensioni. Është plotësisht e vërtetë që në praninë e Zotit, ndër shumë popuj, populli i Perëndis do të jetë vërtet një. Kjo i referohet drejt përse drejt i pyetjes, a do ta njohim njëri tjetri në parajsë? Për t'ju a bërë të qartë, do t'ju përgjigjem me një fjalë dhe do t'a mbështes përgjigjen time në Bibel. A do ta njohim njëri tjetri në parajsë? Përgjigja është po, po. Ju do të jeni ju. Edhe unë do të jem unë. Ne do të jemi si Jezusi. Por se cili nga ne do të reflektoj shëmbëltyrën e ti, në përmjet individualitetit tonë. Nëse Perëndia nuk krijoi as dy flokë bore të njëjta, pa dyshim që nuk do të bëjë dy të krishterë një lloj. Lavdia e njerëzve të shpenguar të Perëndisë do të jetë pikërisht reflektimi i shumë anshëm i lavdisë së pafundme të Zotit edhe shpëtimtarit ton, Jezus Krisht. Tani, pa dyshim që ne do të njohim njëri tjetrin në ringjallje. Dishepujt e daluan mirë dhe e njohën Jezus Krishtin me trupin e ringjallur. Por unë duat ju sugjeroj dhe duat ju demonstroj nga Biblia që për para kësaj, kemi mjaft arsye për të besuar se i njëjti realitet madhështor do të jetë dhe për ne. Sot duat ju marrë kohë të gjithve për t'ju ofruar 7 pasazhe nga shkrimi. Edhe të gjitha këto shkrime tregojnë se ne do ta njohim njëri tjetrin pas ringjalljes, edhe disa prej tyre tregojnë se besimtarët do ta njohin njëri tjetrin më një herë pas vdekjes, në praninë e Zotit Jezus. Ju lutem më dëgjoni me kujdes, ata i japin rëndësi gëzimit që është përpara nesh. Pasazhi i parë. Daviti edhe biri i tij. Libri i dytë i Samuelit, kapitulli 12, vargu 23. Mbreti David kishte një djalë të vogël, i cili vdiq kur ishte foshnjë. Me siguri, mund të ketë shumë njerëz në audiencë që kanë provuar të njëjtën përvojë të dhimbshme. Edhe kur djali i vogël vdiq, Davidi tha: "Unë do të shkoj tek ai." Por ai nuk do të kthehet tek unë. Unë do të shkoj tek ai. Mendoni për këtë. Mendoni pak për këtë. Davidi po thot këtu diçka më shumë se sa unë do të shkoj në parajs kur të vdes. Ajo që ai thot është unë do të shkoj tek djali. Unë do ta shikoj përsëri atë. Dëgjojeni vazhdimin e vargut. Unë do të bashkohem me djalin në parajs. Edhe kjo është një siguri e jashtëzakonshme. Dua të them është një siguri për çdo prind të krishterë që ka humbur një fëmijë. Spurgeon i bën një vërtim vërtet mahnitës në historinë e Jobit. Asnjëherë nuk e kisha vënë re këtë derisa e lexova në veprën e tij. Dhe në fund të historisë së Jobit, në kapitullin e fundit thuhet se Perëndia i dha Jobit dy fishin çdo gjë që kishte humbur. Dhe nëse vini re numrin e deveve, të deleve, të parave dhe të pjesës tjetër, të gjitha u dyfishuan, por më pas na tregohet se Perëndia i dha ati 3 vajza dhe 7 djem. Ju do të pyesni pse nuk i dha Perëndia dy fishin e djemve dhe të vajzave. Përgjigja është kjo.
sepse ata që ishin dhënë ati ishin ende të ti, ishin të sigurt në praninë e Zotit Jezus Krisht. Ai kishte dy fish, sepse ata që kishin vdekur ishin ende të ti edhe ai do t'i shihte ata dy fish. Të gjithë bitë. A do t'a njohim njëri tjetrin në parajsë? Davidi na drejton tek dëshmitari i dytë. Do të përpiqem t'ua paraqes çështjen me shumë dëshmitar, siç do ta dëgjoni. Edhe dëshmitarët e dytë janë Abrahami, Isaku dhe Jakobi. Pasazh nga Ungjilli sipas Mateut 8:11. Kto janë fjalët e Jezusit. Po ju them se shumë do të vinë nga lindja, edhe nga Perëndimi, dhe do të ulen në tryezë me Abrahamin, me Isakun dhe Jakobin në mbretërinë e qiejve. Vini re identitetin e qartë dhe të dallueshëm. Në mbretërinë e qiejve, Abrahami është Abrahami. Nuk është Isaku. Isaku është Isaku, edhe Jakobi është Jakobi. Janë të ndryshëm edhe kanë identitetet të ndara. Ata nuk janë frymëra pa emër edhe nuk janë anonim. Ju lutem mendoni për këtë. Abrahami po shijon shoqërin e birit të ti edhe të nipit të ti. Kjo si pas fjallës e Jezusit. Ndërsa Jakobi po shijon prej një kohë të gjatë bisedën me baban edhe gjyshin e ti. Kjo na tregohet tek Ungjilli sipas Markut 8:11. Vini re çfarë po bëjnë Abrahami, Isaku dhe Jakobi. Janë ulur në tavolinë. Ata po hanë edhe ata po pinë. Çfarë na tregohet sipas fjalëve të Jezusit? Na tregohet se ata kanë një identitet, kanë një marrëdhënie, kanë bisedime midis tre brezave nga e njëjta familje në tokë. Jezusi thot se do të vinë shumë nga lindja dhe nga Perëndimi dhe do të ulen me ta në tryezë. Na tregohet shumë qartë. Pasazhi 3. Thuajse në të njëjtin kontekst. Jezusi edhe dy shepujt. Gjatë darkës së fundit, Jezusi tha, por po ju them se që tani e tutje nuk do të pimë nga ky frut i hardhis, deri në atë ditë kur bashkë me ju do të pi të re në mbretërin e atit tim. Vini re qartësin që na jepet. Shumë qartë, Jezusi thot se ai do t'a pi kupën në mbretërin e atit të ti edhe do t'a bëj këtë me dishepujt. Do me thënë të 11 ata që hëngrën darkën e fundit me të në tokë, do të ulen dhe do të pin kupën me Jezusin në parajsë. Këta dishepuj përmënden me emër dhe po ashtu këta dishepuj janë të njohur. Pasazhi 4. Ky është vërtet interesant. Mojsiu edhe Elia. Mateu kapitulli 17, vargu 3. Dhe ja, ju shfaqen atyre në malin e shpërfytyrimit. Mojsiu edhe Elia duke biseduar me të. Tani kjo që po ju them është me të vërtet interesante, sepse Mojsiu dhe Elia u shfaqen në malin e shpërfytyrimit, edhe kur kjo gjë ndodhi, ai nuk e kishte marrë trupin e ringjallur. Mos harroni, edhe tani, Jezus Krishti është personi i vetëm në univers që ka marrë trupin e ringjallur. Është i vetmi. Mojsiu dhe Elia, ku janë ata, janë në parajs bashkë me pjesën tjetër të besimtarve që kanë shkuar para nesh. Janë atje me Krishtin, janë plotësisht të vetëdijshëm, janë të përfshirë në mënyrë aktive edhe presin me zel ditën kur do të marrin trupin e ringjallur, i cili do të jepet kur Krishti të kthehet sërish në fuqi edhe lavdi. Pra, kur Mojsiu dhe Elia shfaqen në malin e shpërfytyrimit, çfarë janë ata? Janë frymëra. Ata janë shpirtëra. Të bërë të dukshëm. Në të njëjtën mënyrë që engjëjt, të cilët janë të dukshëm për ne, do më thënë ju bën të dukshëm barive natën kur Jezusi u lindë, dhe shpirtrat në qiell, e mësuam këtë javën e shkuar nga Zbulesa kapitulli 6, që ju bën të dukshëm gjonit, kështu që ai mund të shihte praninë e tyre në qiell me Zotin e plot fuqishëm. Por ja çfarë është kaq mahnitëse, që edhe pse pa trupin e ringjallur, Mojsiu dhe Elia u bën të njohur dhe ata u bën të dukshëm. Ju do të pyesni nga e dinin Pietri, Jakobi edhe Gjoni që ishin në praninë e Mojsiut edhe të Elias, unë nuk ja kam iden fare. Por nga shkrimi e dim që ata ishin në dieni të tyre. Ata e njihnin Mojsiun dhe ata e njihnin Elian edhe para ringjalljes. Mendoj se kjo pikë i flet shumë qartë njohurisë së besimtarve. Me njëherë pas vdekjes, në praninë e Jezusit.
pra për para ringjalljes. Ja një shkrim tjetër për të njëjtin kontekst. Shpirtrat e mbledhur në parajs. Jemi tek letra e Hebrejve, kapitulli 12, vargjet 22 dhe 23. Autori i letrës së Hebrejve na kujton për të vërtetën madhështore. Kisha që adhuron në tokë është një me kishën që adhuron në parajs. Dhe ai flet për të ndjerët si frymërat e të drejtëve që u bën të përsosur. Këta janë shpirtrat e besimtarve në praninë e Jezusit. Ai thot se të gjithë këta shpirtra janë mbledhur në kuvendin që quhet kuvendi i të parëlindurve. Pra, ky është një përshkrim i asaj që po ndodh në qiell, pikërisht tani me ata që janë tashmë atje lart. Ata janë mbledhur së bashku në kuvendin e të parëlindurve. Mbledhja ka të bëjë me bashkësinë. Edhe bashkësia ka të bëjë me marrëdhënien. Marrëdhënia ka të bëjë me të njohurit e personave të tjerë. Pasazhi 6. Pali dhe Thesalonikasit. Letra e parë Thesalonikasve 2:19. Cila pra është shpresa jon a gëzimi, thot apostulli. Akurora e lavdis për para Zotit ton Jezus Krisht në ardhjen e ti. Ja pra cila është përgjigje e madhe. A nuk jeni ju? Pra, ne këtu kemi besimtarët në qytetin e Thesalonikit edhe apostulli Paul ka një lidhje mjaft të veçantë me ta. Ekziston një dashuri që shprehet mjaft qartë në lidhje me Thesalonikasit edhe është theksuar mjaft dukshëm. Dhe ai thot se ata do të jenë gëzimi edhe kurora e ti në qiell. Çfarë do të thot kjo gjë? Pa dyshim që do të thot këtë, marrëdhënia e veçantë që ekziston të midis Palit edhe këtyre besimtarve, lidhja e fortë e dashurisë që u formua në tokë, do të vazhdoj edhe në parajs. Dhe a i u a thot atyre shumë qartë tek letra e Thesalonikasve kapitulli 2:19. Ju keni qënë gëzimi im në tokë dhe ju do të jeni një gëzim për mua edhe në qiell. Spurgeon i citon një pastor me emrin John Ryland, gruaja të cilit bëri këtë pyetje. Ajo tha, John, a do të më njohësh mua në parajs? Dhe ja se çfarë tha Rylandi. Betty, u përgjigja ai, sepse kështu quaje shoqja. Unë të kam njohur mjaft mirë në tokë, dhe të jesh e sigurt që nuk kam për të qenë më i marrë në parajs nga që jam këtu. Prandaj, është e sigurt që do të të njoh edhe atje. Të krishterët që e kanë njohur dhe dashur njëri tjetrin në tokë, do ta njohin dhe do ta duan njëri tjetrin edhe në parajs. Ja pasazhi fundit dhe mendoj se është më i qartë nga të gjithë. Ribashkimi i të dashurve tan besimtar, për të cilët flitet tek letra e parë Thesalonikasve kapitulli 4 vargjet 17 dhe 18. Në këto vargje apostulli po flet për kthimin e Zotit ton Jezus Krisht shumë qartë. Zoti vet me urdhër, me zë kryeengjëlli edhe me borinë e Perëndis do të zbres nga qielli dhe të vdekurit në Krishtin do të ringjallen të parët. Më pas, tek e para e Thesalonikasve 4:17, ne të gjallët që mbetemi do të rrëmbehemi njëkohësisht në ret me ta. Do më thënë, me ata që kanë vdekur dhe tani janë në praninë e Jezusit. Kur ai të kthehet, ata do të kthehen me të. Shpirtrat e tyre do të kthehen me të. Do të merremi me ta. Për të dalë për para Zotit në ajër, edhe kështu do të jemi përherë bashkë me Zotin. Ngushëlloni pra njëri tjetrin me këto fjalë. Mendoni pak për këtë. I gjithë qëllimi në këtë pasazh që është shkruar në drejtimin e frymës së Perëndis. I gjithë qëllimi është të sjellë ngushëllim tek besimtarët që janë pikëlluar për humbjen e një personi të dashur. Pali po ju shkruan prindërve që kanë humbur fëmijë, fëmijëve që kanë humbur prindër, grave që kanë humbur burrat edhe kështu me radhë me radhë. Pikëllimi i këtyre njerëzve nuk ka të bëjë me vdekje në përgjithësi. Pikëllimi i këtyre njerëzve ka të bëjë me vdekjen e personave të tyre të dashur në veçanti. Apostulli Paul ju ofron këtyre këtë ngushëllim në dhimbjen e tyre. Ne do të rrëmbehemi njëkohësisht në ret me ta për të dalë përpara Zotit në ajër.
Pra ai këtu nuk po flet vetëm për besimtarët në përgjithsi. Ai po flet në veçanti për të gjithë personat e dashur që kanë humbur edhe që nuk janë më këtu me ne. I gjithë qëllimi është që besimtarët e krishterë kanë ngushëllimin e të diturit se do t'i shohin personat e tyre të dashur përsëri. Pra, me të vërtet mund të thuhet që të krishterët asnjëherë nuk thonë lam të mirë. Sot jemi fokusuar tek pyetja, a do t'i shohim të dashurit tanë në parajsë? Edhe përgjigja është po. Por pyetja më rëndësishme është kjo. A do t'i shohë Jezusi të dashurit e ti në parajsë? Edhe përgjigja për këtë pyetje është pa dyshim po. Do t'i shohë. Kur Jezusi po bëj gati që të shkonte në kryq, ai ju lut Atit. Edhe fjalët e tij janë regjistruar tek Gjoni 17 dhe janë të lavdishme. Ju lutem nënvizojeni edhe mësojeni vargu 24 të kapitullit 17 të këtij ungjilli nëse nuk e keni mësuar. O At, thot Jezusi, dëgjojeni me kujdes. Unë dua që atje ku jam unë të jenë me mua edhe ata që më ke dhënë. Që ta shohin lavdin time. Mendoni për këtë. Këtu kemi Jezusin që po shkon në kryq. Po pse po shkon në kryq? Ai po lutet për këtë. Po thot, o At, ja pse po e bëj këtë. Ja cila është arsyeja. Ai thot, unë dua që ata që më ke dhënë, unë dua që të dashurit e mi që ti ke dashur që para themelimit të tokës, që unë i kam dashur që para themelimit të tokës, unë dua që ata të jenë me mua. Unë i dua në parajsë të dashurit e mi. Unë dua që të më shohin edhe të më njohin. Dua që të shohin të gjithë lavdin time. Dua që të më njohin mua në parajsë. Kjo është ajo që Jezusi po thot, edhe është vërtet mahnitëse. Ai shkoi në kryq për t'ju marrë ju të gjithëve atje. Edhe ai jeton në të djathtë të Perëndisë për t'ju marrë ju atje. Pra duket qartë që ata janë në ditën e fundit kur ai thot, ja ku jam o At, edhe bitet tu që ti më ke dhënë. Asnjë prej tyre nuk do të mungojë. Dhe vetëm kur të shkoni në parajsë, ju do të jeni në gjendje të shikoni lavdin e ti. Mendoni pak për këtë. Gjoni thot, ne do të shohim atë ashtu si është. Pra do të thot që ju nuk do të shihni atë në një grasht. Ju nuk do të shihni atë as pak duke djersitur gjak si që ndodhi në kopshtin e Getsemanisë. Ju nuk do ta shihni atë me plag në fytyrë, ju nuk do ta shihni me pështymat që i varen në përfaqe. Ju nuk do ta shikoni në agoni të coptuar në një kryq. Por ju do ta shikoni atë të rigjallur, do ta shikoni triumfues, do ta shikoni atë fitimtar. Profeti Isaia na thot vërtet shumë qartë se ne do të sodisim bukurinë e mbretit. Dhe ja pra përse ne do të kemi deg palme në duar tona. Edhe kjo është pra arsye, ja përse të gjithë bashkë me të shpenguarit, ne do të thërrasim shpëtimi është i Perëndisë tonë, që është i ullur mbi fron edhe i qengjit. Është një histori e bukur që dua ta them sot. Një histori për një njeri që quhet William Montagu Dyke. Emër interesant, eh? William Montagu Dyke. Kur William ishte 10 vjeç, mbeti i verbër për shkak të një aksidenti. Pavarësisht se nuk mund të shikonte, ai vazhdoi universitetin dhe u diplomua me nota të shkëlqyera. Por gjatë kohës që studionte, William i ra në dashuri me vajzën e një oficeri britanik me gratë të lartë dhe të rinë të fejuan. Pak kohë përpara dasmës, William i bëri një operacion në sy, me shpresën që një ditë shikimi i tij do të mund t'i kthehej. Edhe ky operacion ishte i një rëndësie shumë të madhe për botën e mjekësisë në atë kohë. Dhe William i e dinte që nëse kjo ndërhyrje veçantë nuk do të funksiononte, ai do të mbeste i verbër për pjesën e mbetur të jetës. Pra siç e tham, kjo është një histori e vërtetë. Dhe menjëherë pas operacionit, sytë e Williamit ishin të lidhur me fasha. Edhe ai këmbgulli që t'i mbante fashat të lidhura në sy deri ditën e dasmës. Nëse operacioni kishte dalë me sukses,
A i donte që personi i parë që do të shite të ishte nusja tjere. Mirë, das ma afroj, e imaginoni dot? Tëftuarit u mblodhën për të dëshmuar betimet që çifti do të bënde. William i qëndronte përpara me baban e tij nga njëra anë, ndërsa mjeku që kishte kryer ndërhyrjen qëndronte në anën tjetër. Sytë e tij kishte ende të mbuluar nga fashat. Organo u dëgjua, dasma tradicionale filloi. Të gjithë ishin të emocionuar, nusja filloi të vinte drejt katedrales. Edhe sapo nusja mbërriti tek altari, kirurgu nxori gërshërët. Dhe preu fashat në sytë e Williamit. Imaginojeni pak tensionin në sallë. Të gjithë të pranishmit po mbanin frymën për të zbuluar nëse Williami ishte në gjendje ta shihte gruan që qëndronte pranë tij. Ai po qëndronte ballë për ballë me nusen e tij dhe të gjithë i dëgjuan fjalët e Williamit që jahuan deri jashtë katedrales. A i tha, zemra ime ti e më e bukur nga që kisha imaginuar. Miq, po ua them që një dit fashat në sytë tan do të hiqen. Edhe ne do të shohim ato që kemi besuar. Ne do të arrim të shohim shpëtimtarin ashtu si ai është. Dhe kur të shohim atë, lavdia e ti do të jetë më e madhe nga sa e kemi imaginuar ndonjëherë.